Në vigjilje të 2 marsit u përrua muzeu në shkollën 9-vjeçare Beslidhja. Ky muzej paraqiti para mësuesve, drejtuesve të arsimit dhe nxënësve trofete fituara nga kjo shkollë, fotokujtime të stafit që ka drejtuar dhe dhënë mësim në këtë shkollë, instrumenta muzikor, certifikata të ndryshme e tjerë, si embleme Beslidhjes, edhe kjo shkollë që mbart emrin e saj, ndjehet krenare për shumë arritje në mësimdhënie. Ky muzej është fjala që vitet kanë thënë. Është zemra e shkollës, Beslidhja, është fytyra që përsoset vit pas viti. Institucioni nuk ishte se si ti mungonte një muzej që mbart vlera dhe u lupton ato, e njëkohësisht i paraqet duke nxitur edukimin, studimin, por dhe shijin e tyre. Krijimi i këtij muzeu ishte një domosdoshmëri për shkollën tonë, pasi puna, përpjekjet dhe arritjet e nxënësve dhe stafit nuk mund të qëndronin sirtarëve apo kornizave. Rëndësia e këtij muzeu ka të bëjë jo vetëm me këtë paraqitje, por ky muzej është në vetvete një hapësirë dijeje dhe edukimi brezash. Mi keni qenë pjesës të një puzzle-i që ngritët lartë emrin e shkollës Beslidhje. Nuk mund të ketë të ardhme pa të sotme, ashtu si nuk mund të ketë sotme pa të dieshme. Dhe kjo gjë materializohet në sëmjeri, në këtë vepër të bukur që duke të realizuar sot. Ai muzeu në vete mund të duke si diçka e thjeshtë, por mbar vlerat e jashtëzakonshme. Sot përpara syve tuaj të ndërruar kolegët, të nxënësve dhe nxënësve tuaj, duke sikur parakaloj njëri pas tjetrit, të gjitha të mësues që kanë shërbyer në këto 21 vite. Që unë sot u jam njohës më shumë sa si tjerë. Atyre që vazhdojnë punë, unë them faleminderit shumë. Atyre që kanë dalë pensionë në rrojë të gjatë, do jam mirënjohës për atë që kanë bërë. Ndërsa atyre që nuk jetojnë, për të sot na shkojnë nga lart, më krenar se asnjë tjetër, unë vërulem